Për shëndetin nga kuzhina e Erit, sot kam vendosur të përgatit një trileqe në tepsi të madhe 42 cm. Mundeni përgatit ose për bajram, mundeni përgatit ose kur të keni mysafir të ftuar për iftar. Unë jam të përgatit sepse si çdo vit për natën e madhe të Kadrit gjithmonë e organizojna iftar në xhami, kështu që gjithmonë kthej ose bi iftar në xhami unë vet. Edhe kam vendosur pra për iftar me përgatit një trileqe të mirë, shumë që është. Për bërse që na nevojiten për pandisponin janë 10 vezë, 2 sheqer vanile, 2 pluhur përpjekje për ndryshe me peciv, 300 gram me sheqer, 9 lugë të gjellës ujë dvalt nxehtë pra prej bakallit, 400 gram me miell. Këta janë përbersit për përgatitjen e pandisponjes. 700 gram me krem karamel, këtu të këto që të gjeni pra prej kelmende që bin. Për fundi pra në fund që na nevojiten janë 1 litër me qumsht, mandej një dozë kështu 397 gram qumsht të kondens milk pra, edhe 600 gram shlakzane për ndryshe pana. Bismillah, fillojna me përgatitjen. Tek mikseri hedhim pra 10 vezë, 300 gram me sheqer, 2 sheqer vanile edhe i përzina me mikser rrezë dhe të bëhet një mos kremoze. Furrën e kom shumë me nxehtë temperaturë 180 gradë. Tepsin pa masi 42 cm e lyna me boter ose jo me vaj. I kemi përzi vezë të shepet, tash i marrëm 2 pluhur përpjekje, për ndryshe peciva. Edhe i përzina me 400 gram miell. Unë asnjëherë nuk i ndaj të batë prej kushve vere, sepse del pandisponja perfekte. Dhe qa e lojnë, doja mena, doj knena, njëjtë pa një dalë. Por që tash Bismillah dhe qesim mirë. Shkashtë në dritë të qëra. Kura pa dhe shkashtë në thehër. Se të përzima të brumin. Edhe e qesim ujnë e bajnë pa të zetë. Me njëherë e qesim ujnë tepsi. Edhe me njëherë tepsi në urën e zetë. Që qesim ujnë e bajnë. Brumi është gati duket kështu. Edhe me njëherë e hedhim pra në tepsin e lyer me boter. Hajde bismillah. E kemi shpraz edhe brumin, edhe e shpërndajna qështu. 1-2-3 herë levatim qështu laja që të drejtohet masa brumit që tha unë njëjtë edhe me njëherë në furrë. Pandisponin e kom hek prej furrës, e kom pjek pra temperaturë 180 gradë për 30 minuta, si gjithmonë me një rëmujse e shpojna pra. Kur brumi nuk ngjitet atëherë pandisponja është pjekur perfekt. Tash e lojna që të ftofet krejt pandisponja që tjetë e ftoftë. Derisa pandisponja të ftofet pra, edhe pse është gati, tash të përzina qumshtin e kondenzuar edhe shlakzane ose pana që të kemi hazër.
edhe një dozë pra me qumësht të kondensuar. E përzina të të rijat pra me shtel të dures. Pandisponja është ftohur, e kemi rrotullu për një drosë rëmbullake, del fantastike, e but si kurse sëngjeri. Tashti e marrin gjysën e qumshtit që kemi përzi pra të trija bashk, i hedhin pra në tepsi, mandej e qesim pandisponjen, kremin karamel, ja kum qit një 2 lugë të gjellës ujë të nxehtë edhe kum përzi, duket kështu. Pra marrim tek tepsia, gjysën e qumshtit e qesim për fundi. Pandisponjen tashti me anë të rrëmuesës prap e shpojna proja, bojna vërimat, edhe pse është e butë sikurse sëngjerin me njerë e pen pra qumshtin, por prap ja bojna vërimat me rrëmuese. Këtë lloj të pandisponjes mundën me përgadit edhe për lloj torte që i përgaditni pra për peta, sepse bëhet një pandisponje tepër e mirë edhe e butë si sëngjer. Bismillah, tashti e qesim pra pandisponjen si kurse bukt, kur e që nëna tona me onë të funit bukve në i theme, s'dita shqithoni ka ona juve, në tepsia. Bismillah. I ranojnë qështu. Edhe marrim gjysmën tjetër të qumshtit edhe ja kthejna pra. Gjithandë. Me një herë që ja kemi qit pra qumshtin e ka pi pandisponja si që për shifni, sepse pandisponja pra është shumë e mirë edhe e butë, me një herë e thith qumshtin. Tashti e marrim pra edhe kremin karamel, përzina edhe një herë. Edhe bismillah e qesim. Shpërndajna gjithandë. E kemi shtri edhe kremin karamel, tashti ja bojna qështu vijat me anë të kësaj furmes ose prerëse që është për patate, që është pak si me këto gërrithat. Bismillah, tashti mbasi ja kemi qitë edhe kremin karamel, e bojna edhe prerjen. Hajde, mashallah. E të thika vetë. E kemi bo edhe prerjen, tashti e lojna deri të nesërmen pra kështu, të nesërmen bismillah e drejt e në xhami mbas iftarit me xhamat me u kënaq duke e shiju. Kështu që nëse provoni,
ju lumshin duart e ju beft mirë. Ka mjë knoq. Allah na pranoft agjerimin, lutjet tona. Faleminderit për krahun që ma bëni komendet e bukura deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nerit. Ju them miru pofshi.